Shtrëngatashiu për mbytje dhe rëshqitje dherash është parashikimi që Instituti Gjeoshkencave ka bërë për gjithë Shqipërinë nga data 6 deri në 11 janar. Madje përmes një deklarate për media thua se këto rreshje shiu do të sjellin rritje të rrezikshme të prurjeve në lumende mdhenjë dhe të mesëm, Drin, Buna, Mat, Ishëm, Erzen, Shkumbin, Seman dhe Vjos. Përmbytje mund të shkaktohen nga lumi Drin Buna dhe liçeni i Shkodrës me prurjet maksimale, të cilat parashikohen të arrijnë zonat e rrezikuara në datën 12 janar 2021. Lument, Mat, Ishëm, Erzen dhe Shkumbin do i arrijnë prurjet maksimale në fundin e datës 8 dhe 9 janar. Semani dhe Vjosa parashikohen të rrezikshëm, por me probleme më të vogla lokale të përmbytjeve. I Gjeum saktuson se përmbytje urbane dhe rrëshitje të dherave mund të ndodhin gjithashtu në thuajse të gjitha qarqet. Deri në datën 7 janar, thuhet në deklaratë, në qarqet Shkodër, Kukës, Ndibër, Lezhë, Durrës, por edhe në Tiranë, priten rreshje shumë intensive. Ndërkaq edhe temperaturat pritet kanë rënje. Pra I Gjeum nuk u pranua të ketë sqarime të mëtejshme, teksa do të ndiqen zhvillimet hapasapi.